Ju jeni krypa e tokës, ju jeni drita e botës. Krishti I përdor një këtë fjalë, ju jeni, jo duhet me kenë, ose apo jeni, jo lutem banu, jo, jeni. Unë ju kam bëtë taftë me kenë krypë që je pëshije e me kenë dritë që shënëritë. Ju kam bëtë taftë, kur do në me kuptu një këtë malështi të afsisë që Zoti ka hellë në ne. Tek e fundit, në të dyja rastet, kjoftë të krypa, kjoftë të drita, Çdo djoni për nesh kupton se jena tëftum për me kenë transmitus për qus të mërkullinave të mahnitjeve të Zotit. Mu ba tërheks, ajna ban tërheks, malështia ti e prania ti, e sa ma shumë të ramë Zotin me veprunën e, aq ma shumë, a I ka mu ba I pranishëm, e ka me ba qëto gjatë I ashtë zakonshme. Kështu ka ba një shajtin, që në nuk që a shajti ma I dashtën sot e kësaj ditet, kështu ban me njerëzit për shdo dit, kështu ban me zemrë thjeshta, A I zemrë të thjeshta, I ban tërhekse dhe shënëritëse dashnijet.